ti ta gjatë selit. Si ka gjatë gjajti. Miri. Mirë, çfarë bën ti? Mirë, ç'të bëj gjë. Ja. Si pensionist dal soni ska jici. Pastaj shikoj me dylbi. Por e më qira fjala, kush i ti tër ditën me dylbi te pallati im? Tek balkoni? E. Ti shikoj. Me thonë të drejtën, kur del në balkon ti papër. Ty skeptor. Vojë goxha burrë. Meresh me kështu pislikeshe? Po pensionisti vafri jam unë, satelit nuk kam, që të shikoj? Ja, të shikoj ty, po tur të kreshti që del pabrek, jo unë. Ty komunisti shirkur, jemi në demokraci tani, edhe pabrek tonë, poshtë komunizmi. Gili demokraci, gili.